Qatë intereson, për cilët të tjetit vjen ma për mu, sa jo silët keq, së është loj nervash dhe, së është loj nervash dhe s'mundet me përbalu, Loj nervash me vend njëri ju kështu si ty. Loj nervash dhe s'më me përbalu dhe ti vjen Dy njerës kanë dalë nga kjo shpi, mos me ta pas uratin. Dy njerës kanë dalë nga kjo shpi, mos me ta pas ty ftyrë. Qëra është e pafajsh me Romeo? Ajo ka dalë prej u dyve. Qysh ka dalë prej u dyve? Ka dalë prej u dyve, nga gjithë përndjekja që keni bërë. Gjithë ti dhe ajo, Romeo. Dhe ti dhe ajo, gjithë përndjekja. Gjithë përndjekja që keni bërë, dhe ti dhe ajo. Gjithë përndjekja, gjithë përndjekja, ajo sot është jashtë. Ajo sot është jashtë, se s'dini të flisni me gojë. Nuk dini flisni me gojë. As ti as ajo. As ti as ajo. Nuk dini përmes fjalëve. Po ti e doja Xhino po. Po e doja Xhino. Shkoje fishir. Gabimi, gabimi është asaj. Gabimi është asaj që të hodhi ty gjë në sy. Sigurisht është gabim. Është i dënueshëm, ama ju e kërkua vetë atë. Si e nxjerr nga vetja, ta nxjerr nga vetja, skuadën e zorrë nga vetja. Kështu, skuadën e zorrë nga vetja. Ti e ka dhënë me skuadën e zorrë nga vetja. Na ku situatë po? Është jashtë ajo tjetra ka 80 ditë o Lumat. Ka 80 ditë. Ka 80 ditë. Ti ke çenaj. Ka 80 ditë. Ti ke çenaj. Ka 80 ditë. Ka 80 ditë. Ai dhe edhe ishte Romeo që erdhi në Madrid. Ka 80 ditë. Duke thënë ti e ke nxjerr. Ka 80 ditë. Ka 80 ditë. Ti vi zonë. Për veprimet e tjetrës, e cila të gojët e papjekur, dhe s'flet për mes fjallës. Njësit dalin nga ty, vetëm ose për pa ty dhe nga mënyra dhe të s'ken zjeri njëri për shemu me nominim, me mënyra. Ti vetëm këtë di me bo, me jashpif njërë. Po ti qka di me bo, tjetër? Me jashpif, ja zirë, ma përdori që i përdor, di dilë të vetja, dilë të vetja. Dilë të vetja meriton, dilë të vetja meriton. Dilë të vetja meriton, dalin njërësit, dalin njërësit, dalin njërësit. Nuk ka të bëjë fare me mua. Totalisht zarti ato të merr. Po te di te di te di te ka provokuar edhe ti vetë. Edhe ti e ka provokuar. Ideja edhe ti edhe ti prandaj keni bërë. Kush është ideja? Prandaj 80 ditë 10 ditë se ajo do të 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 Po sa akuzoj ti, lere si më bek mu akuzoj ti. Po se doli vetë për qef. Doli vetë për qef. Doli për qef. Doli vetë për qef. Hajde. Kam si doli vetë për qef. Loja shpifu, njerës të shpifu. Lava, lava, mendo, mendo ti që i përndjek njerëzit, mendo, provokime. Hajde, vazhdo, vazhdo. Në fakt, kërë ka fillu i pari lojën e përndjekjes. Vazhdo, është e vërtet që edhe... Isha ullën, si ti, si ti, bravo. Isha ullën, si ti, bravo. A ti qenë ato, Romeo, që se tregon dërtit? Dhe po ishë, dhe po jemi e ojnë si. Dhe me erdi kesh për të, dhe me erdi kesh për të, dhe me erdi kesh për të, me erdi kesh për të, dhe të në një afër, me erdi kesh për të, dhe i tasa sa i ke gabim, me erdi kesh për të, dhe në moment, po, e ke për përndjekje, e ke për te pisina, që i vajte mbrapa, dhe i njësa po qeshte, dhe i njësa po qeshte, që i vajte jo dhe vera, nuk e ke një lëndër reat një sekund, po pra, kështu do të dalë njerëzit, kështu duhet dalë njerëzit, kështu duhet të dalë njerëzit, je i lundur, o burë, je i lundur, kështu duhet të dalë njerëzit, kështu duhet të dalë njerëzit, je i lundur, kështu duhet të dalë njerëzit, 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 kështu Po le të respektojmë tjetrën, vëllar. Le të respektojmë tjetrën. 10 ditë kanë ne, mbrenta respektojmë tjetrën. Niko i mohon tash. 10 ditë dhe la skuto. Hajde se ti je ske, okay. Ku ne sa që i fashin nisës, që të thotë ç'është momenti, në fakt, që të thotë ç'është momenti, po i thotë. Ti publikut kishte për ta nxjerr. Nuk pritej të dilte ndryshe. Se ka të prusa sa herë. Jo të kjo radhë, jo të kjo radhë sa i e ka përndjek në mbrapa, si shte radha, po. Trim shtërëm përshgasim drejtë, do kape me në i tjetër. Po jo të kjo radhë sa i e ka përndjek. A ka mundësi kur ne flasim të demonstru të Ato më shumë të ishtë të abdoja, por, e të një përmohë, një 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 një